Publikojnë fotot Rama po pushon në një nga gjiret më të bukura në Shqipëri. Kryeministri Edi Rama ndodhet në Sarand ku inspektoi punimet e aksit rrugor Delvin Kardhiq. Ai ka vizituar nga afër edhe një nga plazhet më të bukura të vendit tonë, të Krorëzës dhe ka ndarë pamjet me ndjekësit e tij në rrjetet sociale. Beautiful Albania, plazhi i Krorëzës, shkruan kryeministri.